Ka qenë fillim shekullit nga rilindasit, në vitet 30 filloi funksionoi, po nuk funksionoi. Ne mendojmë që të ngrejmë neoshqiptarizmin për të shërbyer Shqipërisë etnike, reale, natyrale të vërtet, ku i thonë bukë, zbuke, uj, hartës së profesor Ahmet Gashit, që ta dinë, ai e ka thonë i pari, pastaj vazhdojmë. Sot flitet shumë, ke Google-a, ke ke ChatGPT, ka informacione, dizinformacione. Problemi është, ka materiale të shkruara, të pashkruara, ka folkloristik, dizinformime, ne duhet jemi korrekt kur flasim për anën shkencore. Ka një metodologji, ana shkencore, ka faktorin dëshmitar, faktorin terren dhe burimet e hapura. Në burimet e hapura duhet të përzjedhi njeriu intelektuali. Unë flas, nuk tani kam bën një temë 12 faqe, se si është lujt me terminologjinë gjusore, me etimologjisë popullore, që slavët pas dyndjeve të shekullit 5-7 sjellin konfigurimin gjeografik që bëjnë emrimin e vendit, dhe kjo i ka orientuar studiusit. Faktikisht, etimologjia shkencore flet me shekuj, është matematik. Pra, shekullin 5-7, nëja mes dy zanore ka dhënë rë, në toskisht, ran, rën, ranisht, rër. Dhe dihet ajo. Kjo hedh poshtë gjitha thashë themet dhe amatorizmin. Njëkohësisht, këtu kam sjell prej vitesh, mbi 3 dekadash, botojmë revistën Diplomacia Shqip-Anglisht me albanologjinë, me personalitetet që të Riza, Osman Riza, Rota, Justin Rota, Fishta, gjithë ata që kanë qenë të verë, të ndaluar në sistemin e para-90s. Kemi revistën tjetër, kjo mbi 50-ën prodhue, është Albania Teta Imazhi Shqiptar, edhe ajo mbi 30, është Albania Imazh Shqip, Anglisht, Frëngjisht, Italisht, Gjermanisht, që paraqet pikrisht këto që po flasim ne sot. Dhe kryesorja është një revistë e Universitetit Shtetëror të Tetovës, e Institutit Jusuf Bageri për qytetrimin e kulturën dhe e qendrës së gjuhëve të Shkupit, ku atje mes akademikëve të Maqedonisë ne kemi argumentuar shkencërisht, janë 100 faqe, 11 tema për gjuhën shqipe, qysh para 3000 vitesh, që Akademia e Shkencave as e Shqipërisë, as e Kosovës nuk e ka mbështetur. Duhet të themi se këto dy akademi nuk kanë funksionuar si duhet edhe pas 90-s. Dhe i kanë vu një vull turpi 100 personalitetet që kanë bërë peticionin që nuk e vlerësojnë gjuhën shqipe si gjuhë vjetërni, dhe ata që e quajnë veten intelektual që kanë thënë kombi kosovar. Ne jemi totalisht kundër këtyre dy teorive. Ata janë me vull mballë. Tani unë këtu kam materialin shkencor, që nuk du të mërzi sepse në fjalime nuk mund të thuhet referencat, unë kam që nga 85-a deri më sot, që me Jup Kastratin, Shaban Demira, me gjithë janë të gjalla i keni këtu në botim. Kam vetëm i diçka që e qerem Zeneli, para një muaj ka sjell, sipas studiuesve, emrat e Trojanëve dhe Dardanëve në rajna të Gjermanisë e ka gjithë sfuni, janë Gega, Re, Siçelia dhe Memia. Unë Memia kam studiuar, pastaj nuk po flas. Duhet të them vetëm një përmbledhje, siç mendojmë të bëjmë një kongres me gjithë ato prurjet, edhe të nanoteknologjisë, edhe shkencës fundit, edhe të arbreshve, edhe të gegve, edhe të dardanishtes, edhe të gjithë shkaje, kom një rezume, pastaj shkrimin e gjatë shkencor të ndrrimit tingujve atyre, se si vinë në Shqip, para 3000 vjetë që keni kur ta botojmë. Te do ta lexoj vetëm një parathonje të vogël, një rezume si shta profesor Sazani. 3 gjët. Gjaku, gjuha, gjeografia përbëhen adënën e etnogjenezës së hapësirës jetike shqiptare, si kom providencial o hynor. Gjuha shqipe, rikonfirmuar, standarde do të marrë vendin meritor si instituti gjithë diturisë dhe do t'i shërbejë qytetrimit të brezave, arsimit, shkencës, kulturës, pasurimit, ekonomisë të tregut. Gjuha shqipe natyrore dhe bashkohore, mirë përdorur, mbështetur në rrafshin diakronik e sinkronik, do të ngrejë jetën duke i dhënë kuptim të plot, vlerë dhe dinitet njerëzor. Psikika etnokulturore shqiptare, për cilën flet shumë atë Gjergj Fishta, dhe veshja e mendimit përmes gjuhës është çelësi i lirisë dhe i demokracisë së qytetërimit tonë.
mbar kombëtar dhe mbar shqiptar, dhe në mërgat. Kërkohet guxim, vendosmëri, përgjegjësi nga elita intelektuale për të sotmen, të nesmen e dijes, shkencës, gjuhës, albanologjisë, etnokulturës. Përmirësimi dhe pasurimi standardit, edhe me forma e shprehje të mbetura jashtë sistemit sot, është domosdoshmëri. Shqiptarët autokton në trojet e veta etnike të Gadishullit të Ilirik, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, Çamri e Preshev, kanë derivuar realitete historikisht të reja, sociolinguistike, si dhe pozitivitet në krijimin e sociolekteve të një përzierje të folmesh, drejt zgjerimit të gjuhës standarde e çlirimit nga gjuha e drujt e deri tanishme, për të larmuar dhe përuar, për të përfunuar nga dialekti geg dhe arbresh, që në lashtësi nga mendimtarët, përdorimi i gjuhës amtare është formuar e rregulluar gjithë jetën e njerëzimit shqiptar, kryesisht Pellazgo Iliro Dardan. Përderisa përvetësimi i standardit nuk ka arritur në nivelin e duhur, diskutimi mbi çështjen e planifikimit dhe politikave gjuhësore mbi standardizimin e 1970-shit nuk është më tabu. Gjuha shqipe si kryevlerë e kohës do të jetë një urë afrimi me perëndimin dhe do të shërbejë progresit të prosperitetit. Çështja e rivitalizimit, e rujtjes dhe domosdoshmërisë e pasurimit të gjuhës shqipe duhet të kuptohet nga politikanët, qeveritarët dhe intelektualët shqiptar si nevojë kohës dhe oksigjen për brezat e rinj.